Udhëtarët që marrin pjesë në provë duhet të lidhin dokumentin identifikues me skanimin e fytyrës gjatë kontrollit në hyrje të aeroportit. Ata mund të lëvizin nga momenti kur arrin aeroport tek faza e dorëzimit të bagazhit, kontrolli i sigurisë dhe futja në aeroport vetëm përmes skanimit të fytyrës në çdo pikë, duke shmangur nevojën e dhënjes së dokumentit identifikues ose biletës së udhëtimit. Ajo çfarë kemi bërë është proces normal i fluturimit me dy hapa të thjeshtë. Skanojmë dokumentin tuaj identifikues, ju bëjmë një foto dhe vazhdoni. Pastaj në çdo pikë tjetër, ju bëjmë një foto të shpejtë, verifikohet identiteti juaj dhe vërtetohet që keni biletë udhëtimi. Teknologjia e krijuar nga kompania zvicerane Sita ekziston tek disa aeroporte për fluturime ndërkombëtare duke përfshirë Athinën, Pekinin dhe Dohën. Por kjo është hera parë që ajo përdoret për fluturimet e brendshme të SBA-s, që sipas kompanisë Sita përbën shumicën e tregut të linjave ajrore amerikane. Kemi mundësi të shohim si tua sjellim këtë teknologji udhëtarëve vendas, të cilët përfaqësojnë 80% të tregut në Shtetet e Bashkuara. Sita thotë se teknologjia përveç rrit sigurinë duke zvogëluar kontaktin fizik dhe ndërveprimin mes pasagerëve dhe punonjësve të aeroportit, gjithashtu zvoglon kozgjatjen e procedurave dhe shkurton radhët e gjata të pritjes. Sa i përket shqetësimeve të privatësisë, kompania thotë se informacionet ruhen vetëm në aeroport dhe fshihen në mënyrë automatike menjëherë pas fluturimeve. Udhëtari i rregull Tom Pillsbury mbështet metodën e re të fluturimit. Fluturoj shumë për biznes, 150.000 milje në vit. Këtë e bëj rregullisht, ata nuk i ke shpërdorin të dhënat personale. Mendoj se do të ketë njerëz që, ashtu si për vaksinat, do të kem frikë. Unë nuk jam një prej tyre. Pasagjerja Minal Desai shpreson se kjo mënyrë do të shkurtoj vështirësitë e fluturimit. Më pak vështirësi është mënyrë më e mirë për të jetuar. Nëse bëhet, mendoj se kjo është një procedurë mrekullueshme që lehtëson jetën për të gjithë. Nëse provat rezultojnë të suksesshme, kompania Sita thotë se mund të zgjerojë shtrirjen e teknologjisë në aeroporte dhe kompani tjera fluturimi në SBA.